O Briken, tlaj jashtë, o Briken, mos jep deklarata, o Briken. Pse ka ndonjë jashtë? Tlaj jashtë, o Briken. Ça thumë? Ke ndonjë jashtë? Mos po të lënë ty që lype me flet me Mirin, që je kaq e dëshpërume sa që i kërkove Mirin me shku me flet në krevet me të. Aman sa e dëshpërume, me kriju situatën Sa me zor. dëshpërume je. Imagjino, me thanë, aman të flasim për ne. Aman të flasim për ne. Aman Aman të flemë bashkë, krijojmë një situatë. Krevati bashkë, sa e Tu kriju dëshpërume. situata me zor. E dëshpërume. Je e dëshpërume për vëmendje. E dëshpërume. Imagjino, hajde edhe flasim me fjet bashkë, që të flasin tjerët për ne. Imagjino sa e dëshpërume që je. E dëshpërume për famë, e dëshpërume për vëmendje, sa t'i thush burrit tuaj, ça më ndodhi të flemë me bashkë. Ça më ndodhi të flemë me bashkë. Imagjino ti, sa e dëshpërume je. Po ti fli me atë që ke. Je totalisht e dëshpërume. Je e dëshpërume. Je e dëshpërume. E dëshpërume je. E Se ka prej dëshpërume. muhabetin. Shife kuptoje 2 sekonda. Këto dy për shemb kur i bana dje komentin, kanë fillu t'u afro dhe ma shumë se kështu s'kan Patjetër, ta thashë erdi unë. Se kanë Ti thënë lëviz ato kartat, lëvizje. A të bëjnë do të muhabet? zesh parapridhi. Do të zesh parapridh, si do të jetë muhabeti. Rrena parë, ça ishte? Puthja. Si do të jetë Që tha jam muhabeti. puth, s'jam puth. Rrena parë. O, ato, aman në burra janë rrenca të dy, Po, i pra. pari, i dyti, i pa, e para. Shu i Ça leverdis, ishte se rrena s'ka ç'të dytë? bëni. Rrenën e dytë, e man men? Ti e man men rrenën e dytë? Po Brikena nuk ka asgjë. Rrena dytë ça ishte? O zonjë, që jam tu të pyet, se kështu flas me pasion, se jam tu të bërtit ty. Ça ishte rrena dytë? Tapa me gishtin e mesit. Au, oho, tash A ishte rrena që tha se Ja kam pa? thamë, ja thamë, ja thash Cila do para jetë se- rrena tretë e vërtetë që do e nxjerrin një nga këto jashtë? Sa i dëshpëruar. I kjo lidhja falso. Rrena e I tretë kjo, është që ja ka si vjeni na. Rrena e tretë është Ja rrena tretë, treta e vërtetë, o goc. Ti je njeri i keq, ajo është rrena e tretë. Ja, Ajo ja, është ja, rrena e ja, tretë. ja, Ajo. to Ajo është afrime, rrena e to tretë. rrenat. Po. Ta kam vu në koeficientin, 1.7 nuk puthesh ti. Je qesharak. 2.1 thot kjo do putheni. Unë them s'do puthesh. Pse? Se ti ke tregu, djalë mos fal pa lidhje, që janë këto mendime kur thosha që ky do ty dashuron. Po, po, A ka dashuri Ka këtu? bërë për Këtu s'ka diskutuar. dashuri. Ja si u çu, ja, ja rrena, ja rrena, ja. Kjo, jam e neshme unë, jam kështu nuk e puthi unë. Po, Ja. do puthesh me tanin. Lena Majtanin tani Lena me është i brazer. pasrealizum. Pritet për t'i vu kartelën vesh. Ja, ja rrena tre. A jena në rregull? Brazer jo. Tani, ju, në qoftë se doni me rrejt, Është e ëmbël. Publiku, o motër, motër. Për fat. Po nuk e kena problem nëse na rreni ju ne. Sa i dëshpëruar Po kur bëjmë je. analizën, Ku di të bësh ju analizë rreni ti? shqiptarët mi goc. Ti je dëshpëruar. Shqiptarët jeni të rrejt, jo mu. Vetëm analizë di A të bësh. kuptove? Ja si qesh, nga inati. Ja, ja, Sa i pse? dëshpëruar që je. Në qoftë se këtu ka Në dashuri, qoftë se këtu ka dashuri, unë dal. Unë dal. Në qoftë se ti ke pëlqim, unë dal. Në qoftë se ky të puth ty, unë do rri. Unë do rri. Sa i dëshpëruar që je. Ja sa, ej, Ja sa, a është ej, e dëshpëruar a, kjo? është e Po, Që s'ka ba dëshpëruar kurrë kjo. kështu. Që s'ka ba kurrë. Që ka thënë, që t'ja po ty përgjigja si gja. E ka kuptu. Ka kuptu. E ka humb. Qa me të fyty ti je dëshpëruar. Mbaj men. Shko ke pinguinat e Rrena tuja. parë puthja, Shko ke rrena dytë dëshpëruar. tapa, rrena tretë ja ku Sa është. i dëshpëruar. Falsiteti mes tyre. Falsiteti E, je shumë i dëshpëruar. Ta thash dhe Kur i herë. hap Ti Vetëm thu, për i nominim, do për me puthet për nominim. Ti Pastaj po shet nuk- veten me motër. Nuk do Se deri dje kam thënë se Linka shet veten për krevat. Ti po shet veten në histori, jo motër. Je, je për gjënë. Po shet veten në histori, jo motër. Po shet veten histori për me në shtëpi I lojë. vetëm që e shit Se ti. the jam i neshëm, Ke jam shit kështu. Je dinjitetin, pra vajzë ke mirë. shit Po për i karakterin, cop lojë me ke motër shit për fytyrën, 35 ditë. ke shit cipën. A je në tereziti. Ti po më. shet fytyrën Po çka bakën, kujton do se do vetëm na bakën. rresh? Oj ti motër, i Sa i ky gjoj që je. është më lart me lojën se ti. Har Po ishte ti kjo je apo? më i mirë se ti. Ndaje menjen, kush ishte më lart? Ky është më lart me lojën se ti, Jerë jam unë. por ti ke kriju një brand që po Jerë shkatërrohet përdor vetëm nga kjo. vetja jote. Jerë po e përdor Se, unë, ndaj se të kam menjen. thënë ty, po ngelet të dy me pak preferumit, ti zonjë, në qoftë se shpëton, ti duhet me i dhanë o fund lidhjes, o vazhdim me një Mbarove. super puthje dhe rri lidhoni Mbarove. tamam. Kaq po të them. Mbarove, oj dëshpëruar. O i dëshpëruar për vëmendje, o i dëshpëruar për situatë, o antagonist i dëshpëruar. Morë vesh? O i dash, o i